Ilir Canoli është boksier i radhës që tashmë ka nisur të arrijë suksese në Evropë dhe botë. Canoli fillimisht karrierën e filloi në Thai Box dhe Kickbox, kurse tashmë Iliri ka kaluar në boksim profesionist. Gjatë një bisede për radion ton, Ilir Canoli ka thënë se është i kënaqur me rezultatet që ka arritur në Thai Box dhe Kickbox, ndërsa në boksim profesionist synon të arrijë titullin e kampionit të botës. Ta dëgjojmë intervistën e realizuar me boksierin Ilir Canoli. Ilir, faleminderit që ke pranuar të jesh mysafir në emisionin e sportit Sprint të radios Blue Sky dhe ne të urojmë mirë se ardhje. Faleminderit për juve. Me siguri se dëgjuesit kanë dëshirë që të njohin pak më shumë në lidhje me karrierën tuaj si profesionist në boks, pasi që ne e dinë që ti derivoni më me kickbox dhe thai box. Po, karrierën e profesionizmit në boks profesionist kum kalu në vitin e kaluar, domthonë mars, ku kum pas në ndesh në Londër me Mark Levis me 5 mars, po gjatë motjes ka informuaj këse kush jam mënet dhe ka bo të reken nuk ka nuk me ndjerë dhe mund të jatë këmë fillu mo karirën bëqenizëm. Me qënë e parë, për të mënë e këmë bonë këtu në Kosovë, këmë bonë në Kosovë, këmë bonë pej, po në gjenëtin muj, të një me qënë e dy do mënë bëqenizëm e këmë bo në Londër, në Bethnal Green, është York Hall atje, kundër Ronaldas Sesena i Lituanijës, ku e këmë mujtë do mënë me pika to, ka qenë një bokser një mirë, Cilësor, domthonë ka pas rezultat shumë të mirë. Edhe në amatorizëm, edhe në profesionizëm, domthonë në amatorizëm kish pas për miqta lufta, ku shumë pak kish pas tri humbje kish pas domthonë në amatorizëm. Në profesionizëm domthonë katra i ka pas. Meçin e tretë kum pas me 30 vjetor kundër Aleksej Stankovic, është Ros i Lituanijës, ku ka qenë 6 herë kampion i Lituanijës, bokser shumë i fortë heavyweight, ka luajtur super tonën. Ju ndesh me thonë mon, po përgatitje ti kum pas shumë mira, kum pas ndërtenerat më të mirë në Britani të Madhe, kum po përgatitje të kvalitetit lartë dhe kum sfidu domon për 45 sekonda, me që domon undin e parë. Dhe kem poshtë. Po kum poshtë. Co e i knoqën me sukseset e arritura? Kuptohet se në jam të urej veç për pik njerë, ka funi vitit me urej për titull Britani të Madhe. Jam i knoqën me të arrit në atë mjetë, kum fillu nga bokserat e mramë, shqiptarë domon në vitin 2019, kum fillu domon brazenizëm, ta zhvendina i treti shqiptarë domon në botë për i shqiptarën në Gozovejt, ku ka pe bokserave që janë pe 2006, 2005, e tjerë domon që janë në nëndit hala, domon që ka që kanë pik, kanë arrit pik, një më nëndit që ashtë në botë domon i 247 jam që ashtë, ju më kalu me qëtë meqin e mramë domon i më kalu 287 vetë. Po mënoj ka qërshori dikun me arrit i 5-6 në bot. Ato edhe normal kanë shprej interesim shumë sponsor, shumë promotor të por, dhe mon, si kursa Orland, Frank Voram, është të njoj Amerikës, po me amën nuk të edhi, së në kujtohet, kanë shprej interesim, po këtë vijë 6-7 rejti në ndikë, dhe mon, ato kanë me pos interesim me matë madhë. Jam i knaqë me sukses, po mënoj që kanë me pos në sukses dhe matë madhë. E kanë lërsu edhe sa Orland, ta promotor të Gjermonisë, kanë shkyta ta me analistat e vetë, kanë po domon kualitetin e talentin e i kanë po gjithë shka të temën, kanë tu edhe testën, kanë po boksera prej ati për sparing, kanë fund domon në ndonë dhe më kanë tru, edhe kanë po ata që jam me arnja e boksit profesionist Kozovej. Në 7 prill do të kemi meqin e radhës në Londër, apo? Në Londër. Kush do tjetë kundërshtari? Mi kanë caktu do kundërshtar, po është probleme që po duhe në mëngrit një tikë sa ma tepër. Edhe që dhe dy që i kom po, nuk im koni knasht me kualitet t'ynëv, edhe e kanë pas rekordin jo të mirë, disë duhe me të njerin tema tje që kam Londër, me gjithë këtër bokser, dishka ma rezultate ma të mira. Normal, unë e përndoj me sfidu ato edhe me mëngrit me pikë, që sa ma i fort kundërshtari kur tësht, nëse sfidon, e mërë pikë ma tepër mërë pikë. S'kom pranu, mi kam tek 2, po s'kom pranu në nëjse. Jo që janë këtë fort, po dopë janë konë. Tash prilë është shumë ofër. Go. Ju me siguri se jeni në atë periudhën që jeni duke u përgatitur. Po, të ju përgatitur, me s'kom fillu. Ku po i zhvillon përgatitjet? Jam të zhvillu të në Prishtinë, në Vushtre, kam të njerin. Ishtë të njerin tem që këm pas edhe në taj boss, kickbox, këtë film e ndiqin, që aj ma din të lipet ma shumë se tonë, edhe vetë përgatit ma. Cilat e do t'jene simimit e ju e në boksim profesionist, pasi që tashmë veç jene? Kuptuhet që simimi jam është në arrit në titullin e kampionit botës. Amo njëherë për njëherë do të me arrit titullin e Britanisë të Madhe, që shpejti pritet me arrit, tani të shqyrni për Evropian për titullin botës. Si pas diso informacioneve që kemi, ju në kickbox njëherë i një shpallur dhe kampionit botës. Njëherë jam po, i shpallur kampionit botëror,
kemi shpall në vitin 2009 në Spanjë, ku ka qenë kuptuar se vështirësi shumë më madhe, se jemi komë në shtet, se na kanë njohë si shtet, ato i kena pas, gjithëherë në neve si Kosovë na kanë ignoru, na kanë këshirë me aksionin e mirë, ma të rëzumë, na kanë nënshmu, ato në Spanjë u konë shumë problem, ka duft me fitu ti dyherë dubël për me numru fitore, po u konë e veçantë ato që kemi pas edhe shtete që se kanë njohë Kosovën si shtet, për shumë, konë Rusia, që në ndeshën edhe me Rus, me Ukrajinas, Iranian, Kinez ka pas, këto shtete që se kanë njohë Kosovën si shtet, e kena morë pjetë mëna ato edhe kena sfidu, ma shkurë, edhe është e veçantë atje që në përgjitho kampionat botërorë, që morin pjesë, gjo shtetë mërë pjesë, po morin pjesë edhe ambasadorët e shtetëve tynër, edhe i këshyri në zonët e vetë për i safërmi, edhe janë të obligun ambasadorat me gazetarët vetë që janë me informu shtetin e vetë për nëzonsat e vetë që a i shofin për i safën ato me informu shtetin me thonë që këj fitoj këj hukit po ata e vetën dhe të i kujna kur kanë të guqe për i Kosovës për shambull u konë lera modhe për Kosovën po kërë nuk na vlesutën sa duhet këm vitu në Thai Box e këm morë vanin e dytë në botë ato në kanë kickbox vanin e parë dëmonë kampion botë ato nëmë kampion në Thai Box nëmë kampion Mimin e partë që e këmorë jëmë rëndit në partit në botë, u konë Gjermoni, në Berlin, në 2008, në ka qenë ato ku jëmë sfidu me ndërshtarë shumë të fort, kualitet shumë milartë, na dëmone kësha për hertë partë që më shra pjesë me një kontinat botërorë. Konkurenca shumë e fort. Po, shumë e fort, u resha në dy disiplinat, kickbox dhe Thai box. Ku më rritë dëmone në kickbox në kampion botërorë, kom pas ndime te për trona në trahen e kom pas ndier tre gishat kamës i kom pas të hynë edhe ju mreta ma honë në finalin e Thai Boxit me që të lëndime me të lëndime kom arrit medalja artë ju mbo kampion bëtruar dhe mon në Thai Box e ju aktualisht po jetoni në Londër po tash në Londër që një gëtë të shka keni ndonjë trener të veçantë e kam trenerin Terry Dixon ndër mas mirtit në betanit madhe kam edhe dy trenera tjerë po shqiptarë që ka edhe fakultetin e boks të krynë është ato kam veç përrujtimi me fuar dhe mund pak të janë biti është shumë i mirë jam shumë i knoqen ato punuhet shumë dyher në ditë edhe mund bojna trening cila dhe të ishte porosia juaj për bokserët e Kosovës ne dim që këtu janë kushtet mjaft të vështira dhe është shumë shtirë të deportohet unë e pejtuit ku më rritë që rezultate krejtë po veç me punë mës më rëthy dhe po së vëndatë sa ma tepër dhe sporti luftarak ndonë punë po punove shumë këme arritë nuk punove këto veç me dashë nuk pas kjo punë do të me punu shumë do të me punu shumë që do më basë në sporti luftarak në sporti individuale ku je vetëm duhet të ka ditje shumë më madhe fizike psikike, teknike kuptuat në shqiptarët jena për sporti luftarak e jemi ma shkath se kemi prirje ma shkurt kemi natin kemi vendosmërin kemi guzimin kemi gjitha e veç punë Atër ne të falenderojmë shumë, edhe njerë që gjithë të kotë jesh pjesë në emision e sportit sprint të radios Bluzgaj dhe në mërë të redaksisë sportit në radion tonë, ne dëshurim sukseset të më të tjeshme. Në falenderojmë juve për ftesën, në gjithë mirat. Suksese. Dëgjuat edhe intervisten me bokserin profesionist Kosovarin Ilir Canoli, ndërsa në vazhdim, disa nga sukseset e bokserit Ilir Canoli janë këto. Në vitin 2004, Iliri u shpall kampioni Kosovës në full kontakt. Menjëherë, në vitin 2005, Iliri ishte kampioni Kosovës në kickbox. Dy vite më vonë, pra më saktësisht në vitin 2007, ishte nën kampion i Kosovës përsëri në kickbox. Në vitin 2008, kampion botëror në Thai Box në Berlin të Gjermanisë në versionin WKA. Në vitin 2009, Iliri u shpall kampion botëror në Thai Box në Spanjë në versionin WKA. Po ashtu nën kampion botëror në kickbox në potënjetën GAR. Në vitin 2010, Ilir Canoli ishte kampion i Kosovës, ndërsa në boksim profesionist, Iliri Dermetani ka zhvilluar 3 meqe dhe në të trija ka shënuar fitore.